Zoek ook het Haagse de Montfli. Gjithë ditë në gotë ha hinësa, dhe mund asë që e marrë vesë se o salat o hinëse. Këtë du të mi kopë me kësi rubi se e sakatuin kretë. Shkojnë me të romjen e hinësa. Gjithë ditë në gotë me ardë më mërë me hinëse, asë që e marrë vesë se dhe mund se shakam. Dhe këtë i marrë edhe që lyjnë me të. Po që e krove nuk për një dhe ftyrë se muje dhe ftyrës edhe qafës e ke dhe ma honë kretë. Credo, un giusto se c'è sempre domani.